Faleminderit. Zonja drejtuese e seancës, edhe sot në hyrje të kuvendit, u vërtetua edhe një herë që kemi të bëjmë me një majorancë e cila sillet si bandite. Një majorancë horrash dhe dallgaukësh, një majorancë mafioze. Pse u ofenduat? Hapni Washington Examiner. Të spa, ju lutëm, mosu konfliktoni me kolegët. Mbani fjalën tuaj, kërkuat fjalën për presidentin. Ju lutëm. Jeni narkoshteti i parë në Evropë. Ju lutëm. Ku kryeministri ble zyrtarët e huaj dhe i përdor për agendën e tij politike. Pse çuditeni ju? Revoltoheni atje, bëjeni protest. Washington Examiner, Washington Postit, New York Timesit, Standardit, Bildit dhe një mori gazetash nga më të mëdha në Evropë. Zoti Spau, mund të dimë tek pjesa procedurale? Ju lutem, Zoti Spau. Shikoni nga syt, lexoni në një. Zoti Spau, unë ju respektova, ju kërkuat fjalën për procedurë, mund të vinte kërkesa procedurale? Dhe jeni sjell në kundërshtim me rregulloren e kuvendit duke përjashtuar, nuk ka parlament në botë që përjashton 19 deputet. Vetëm ju e keni bërë. Do të hyni në librin Guinness me pafytyrësi, me paturpsi, vetëm e vetëm se opozita kërkon të flasë edhe të denoncoj këtë regjim që po shkatron vendin. Zonja drejtuese e seancës, ka një muaj që ka shpërthyer një skandal. Koleg, opozita... ju lutem të mbani qetësitë, siguroni fjalën e kolegut Spau. Koleg, ju lutem jo komunikimet nga vendi. Zoti Spau, vijoni kërkesa. Ka një muaj që ka shpërthyer një skandal ndërkombëtar ku përfshihet kryeministri ynë dhe drejtori kundër zbulimit të FBI-s. Ne si opozit, bazuar në misionin ton për të kontrolluar qeverinë, kemi kërkuar një seancë pyetjesh me kryeministrin dhe i kemi drejtuar atij 13 pyetje. Sipas rregullores kuvendit, brenda javës duhet mbaj seanca. Pse nuk po e mbani seancën? Pse ka frikë kryeministri? Pse nuk vjen ti përgjigjet pyetjeve? Apo është paralajmëruar që mos flas, sepse çdo gjë që ai thot do t'i përdoret në gjyqet, se nuk është një, po janë dy, që po zhvillohen Shtetet e Bashkuara. Po kështu kemi kërkuar mocion me debat pa kohë dhe çuditërisht për një çështje kaq të rëndësishme, ju nuk e vini ujin në zjarr dhe nuk pranoni të debatoni. Dëshirojmë t'ju themi që për këto dy kërkesa nuk do të ketë asnjë tolerim nga ne. Asnjë çështje tjetër nuk ka pa për të diskutuar në këtë kuvend, pa u diskutuar një herë seanca e pyetjeve dhe mocioni me debat pa kohë. Dhe po ju paralajmëroj, asnjë taktik juaja për të përjashtuar deputetët dhe të zhvilloni seancë pa prezencën tonë, për të zhvilluar mocionin pa prezencën e deputetëve të opozitës, nuk ka për t'ju ecur. Doni ta konfliktoni situatën, ta çoni në përplasje, është zgjidhja juaj. Ne po ju kërkojmë të respektoni rregulloren. Deri tani e keni shkelur me këmbë me duar. Dhe ne do të cilemi në përputhje me sjelljen tuaj. Okej, faleminderit, Zoti Spau.